Me historinë e Musineve të Kalarit fillon një kapitull i ri në raport me historinë. Në raport me historitë e shumë të tjerëve, cilat për fat keq janë përdorur dhe keq përdorur i ushqim për të helmuar turma, për të nxitur mlef dhe urrejtje mes njerëzish. Dhe më vjen shumë mirë që ne u bëm nismëtarët dhe realizusit e një ideje që erdi vërdal për një kohë gjatë, pas njerë nuk u materializua. Hapja e dosjeve të shkuarës dhe nxjerrja në dritë e të gjitha fakteve reale, pa para gjykime apo gjykime prej palësh, të një historie që nuk mund të jetë një arsye për të na mbajtur të ndarë, apo për të thelluar një përçarje trashëguar nga shkuara, apo duhet të jetë një motiv i fortë që të gjithë së bashku të ndahemi prej të shkuarës.